Përplasja përmes deklaratave publike e shoqëruar me shantazhe e kërcënime nga kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj te kreu i Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka përfundoi me një kallëzim penal për shpërdorim detyre dhe falsifikim dokumentesh. Kallëzimi i bashkisë u depozitua në prokurorinë e Tiranës në muajin janar 2022. Ora News mëson se në muajin korrik prokuroria e Tiranës ka vendosur të pushojë procedimin penal të Erjon Veliajt, duke dorëzuar në gjykatën e kryeqytetit kërkesën për pushimin e ndjekjes penale ndaj kreut të FSHF-s Armand Duka, sekretarit të përgjithshëm Ilir Shulku, sekretarit të përgjithshëm të Shoqatës Tirana Ardian Haçi dhe Koço Kokdhimës. Prokuroria i cilson argumentet e ngritur në kallëzimin e Veliajt si të pabazuara dhe si rjedhoi, ajo nuk mund të vijojë ushtrimin e mëtejshëm të ndjekjes penale për pretendimet e Veliajt. Tashmë kërkesa është në fazën e gjykimit në gjykatën e Tiranës, e cila në ditët në vijim do marrë edhe vendimin përfundimtar nëse do pushohet përfundimisht dosja penale apo do rikthehet sërish për hetim. Përplasja Veliaj Duka erdhi në një periudhë kur Federata Shqiptare e Futbollit po organizonte fushatën zgjedhore për zgjedhjen e kryetarit të FSHF-s. Kryebashkiaku Veliaj u kthye në partizanin kryesor të sulmeve politike ndaj FSHF-s dhe zyrtarëve të saj, duke çuar agravimin e situatës deri në pikën e shantazhimeve, kërcënimeve dhe vendosjen e tritolit në banesën e kreut të FSHF-s Armando Dukës në Durrës. Një herësh inspektorët e tatimeve u vërsulën në bizneset e Dukës për të kontrolluar aktivitetin tregtar të tyre. Situata doli jashtë kontrollit kur gjykata penale e Tiranës pranoi në fund të muajit shkurt të këtij viti kërkesën për pezullimin nga detyrat e Armando Dukës, Ardian Haçit dhe Ilir Shulkut. Ky vendim bëri që kreu i UEFA-s Aleksander Seferin të zbarkojë në Tiranë duke zhvilluar takime me Dukën dhe kryeministrin Rama, por sulmet politike dhe pengesat artificiale të krijuara nga Veliaj nuk e bllokuan zhvillimin e votimit për kreun e Federatës Shqiptare të Futbollit Armando Duka, i cili u rizgjodh president më 15 mars 2022 me shumicë votash kundrejt Sulejman Starovës që mori 4 vota dhe Dritan Shako Hoxhës që nuk mori asnjë vot. Rizgjedhja e Dukës në krye të FSHF-s nxori nul dhe vendimin e gjykatës penale të Tiranës që pezulloi zyrtarët nga detyra. Një herë është largoi edhe sulmet politike të Erjon Veliajt. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.